Faleminderit, nderuar kryesuese e seancës, nderuar koleg deputet. Sot kemi sjell për miratim një marrëveshje me fqinjin ton Greqin për të ngritur në KKV një qendër të përbashkët të bashkëpunimit policor dhe doganor. Kjo qendër do të rrisë cilësisht bashkëpunimin me fqinjin, por edhe më gjerë sigurin e kufirit tonë me Bashkimin Evropian. Marrëveshja është plotësisht në përputhje me synimin tonë për ta bërë Shqiprinë një vend me kufi të hapur, por të sigurt. Pra, i shërben lëvizjes së lirë të qytetarëve dhe madrave, por duke goditur palishmërinë. Ajo lidhet me sigurinë ndërkufitare, luftën kundër trafiqeve, kontrabandën e madje luftën kundër krimit të organizuar. Po çfarë përmban marrëveshja? Thelbi i marrëveshjes është ngritja e një qendre të përbashkët ekspertësh nga policia dhe dogana e të dy vendeve, ku do të shkëmbehen informacion dhe do të bëhet analizë risku për të parandaluar veprimtarinë kriminale dhe kryesisht krimin ndërkufitar. Shkëmbimi informacionit mes vendeve është një praktik tashmë e njohur, por në këtë rast, ngritja një strukture të tillë unike për nga forma e lehtëson së tepërmi këtë proces. Nëse dikur në kufit mes vendeve tona ngriheshin mure, guri apo betoni, apo garde telash me gjëmba, sot ne po ngrem strukturë të përbashkët ekspertësh, ku do të shërbejnë policë dhe doganierë shqiptare grek, të cilët do të shkëmbejnë informacion në kohë reale dhe do të analizojnë rreziqet që mund të vinë nga një individ apo rrjet kriminal duke shërbyer si katalizator të luftës sonë përbashkët kundër krimit ndërkufitar. Duhet të mbajmë parasysh, nderuar koleg, që qendra në veprimtarinë e saj nuk i mbivendos autoriteteve policore doganore për katse, por vetëm i asiston ato, i bën më efikase dhe më rezultative. Në punën e agjensive lizbatuese, informacioni sakt është ndër kushtet kryesore për rritjen e suksesit. Qendra është në një kuptim si një zyrë one stop shop ku çdo gjë që ka lidhje me informacionin procedohet shpejt dhe në mënyrë gjithëpërfshirëse, pasi prej aty ekspertët aksesojnë lehtësisht bazën e dhënave kombëtare që kontaktojnë çdo institucion që posedon një të dhënë të mundshme. Janë 16 kategori të ndryshme krimesh për të cilat do të shkëmbehet informacion në bazë të kësaj marrëveshje. Kjo flet për rëndësinë që ka për ne, por edhe për palën greke, ngritja sa më parë e një strukture të tillë. Ne besojmë se miratimi i aktit të sotëm do të jetë një tregus shtesë i profesionalizmit dhe besueshmërisë së strukturave tona policore në raport me organizatat partnere në rajon dhe më gjërë. Nga ana tjetër, me këtë akt dëshmojmë vullnetin tonë për bashkëpunim sa më thelbësor me vendet mike, partnere dhe mbështetëse të përpjekjeve të vendit tonë për arritjen e synimit tonë madhor, integrimit në familjen e madhe europiane. Të nderuar koleg, kjo marrëveshje vjen edhe një kuadër më të gjerë të vizionit të Ministrisë Brendshme për të inkurajuar lëvizjen e lirë dhe të lishme të shtetasve në kufit tanë, me kufit tanë sa më të hapur, por njëkohësisht dhe sa më të sigurt. Siç dhe jeni ndjeni, ne kemi ndërmarrë disa nisma të bashkëpunimit rajonal që sigurojnë dhe nxisin lirinë e lëvizjes dhe qëndrimin e lirë dhe të lishëm të shtetasve. Marrëveshjet që kemi nënshkruar së fundmi në takimin vjetor me qeverinë e Kosovës apo marrëveshjet rajonale me mbështetjen e Këshillit të Bashkëpunimit Rajonal, si dhe marrëveshjet në kuadër të Open Balkan, dëshmojnë orientimin pro-integrues të vendit tonë, sidomos në rrafshin rajonal. Paralelisht, ne kemi investuar në drejtim të modernizimit të sigurisë kufitare. Këtë vit, nëpërmjet një projekti që mbështetet nga buxheti i shtetit dhe fondet e IPAS, si dhe me asistencën e partnerëve tanë, do të përsoset modernizimi i kontrollit të vijës kufirit dhe shërbimeve të tjera në kufi nëpërmjet projekteve teknologjike që janë në proces, si dhe me instalimin e sistemeve për katse. Me disa nga
shtetet fqinje, synojmë edhe më shumë digitalizimin e kontrolleve kufitare të pikave të kalimit kufitare, si që shajo në Morin dhe Vërmic, për shtetasi dhe automjetet duke ndërfaqur sistemet e kontrollit kufitar dhe njësuar procedurat. Në lidhje me menaxhimin e trafikut ndërkufitar, strategjia jonë orientohet në ngritjen e pikave të përbashkëta të kalimit kufitar, ku aplikohen procedura të përshpejtuara, çka lehtëson në mënyrë drastike qarkullimin në të dy kahët me fqinjet tanë. Përveç aplikimit të këtyre metodave dinamike të dështërvjeta të kontrollit kufitar, ne synojmë dhe po realizojmë konkretisht shtimin e vendkalimeve kufitare si një nga masat lehtësuese e integruese në favor të shtetit. Të gjitho masa, si dhe marrëveshjet e bashkëpunimit të nënshkruara me fqinjet, me Frontex gjithashtu, apo edhe kjo e sot mja për ngritjen e qendrës përbashkët, policore doganore në KKV me Greqin, janë garanci për mbajtjen dhe rritjen e parametrave të sigurisë në vend, në rajon e më gjërë, duke garantuar gjithmonë e më shumë arritjen e nivelit të përputhshmërisë me standardet europiane dhe me kërkesat e Schengenit në drejtim të kontrollit të kufive shtetëror. Së fundi, ju ftoj që të votoni pro, në mënyrë që përpjekjet tona për rritjen e bashkëpunimit, lëvizjes lirë dhe sigurisë në vend dhe në rajon të kenë një instrument më tepër efikas në dispozicion, siç është qendra e përbashkët që parashikon kjo marrëveshje. Ju faleminderit.